Për shtëpit e vërshuara nga përmbytjet e 6 gushtit, sot kanë arritur disa ndima materiale për rinovimin e tyre. Ndima përbëjnë nga ngjyrat për lyerjen e murëve, ngjitse plakash, si dhe ngjyrë për dyshemet. Ndima është organizuar nga firma e minjerave, Rudnici Bonjani, bashkë me organizatën El Hilal. Sot organizata humanitare El Hilal, ka një donator nga Shkupi nga një kompani, pranon një sasi të ndihmave humanitare në material dërdimor, përkasish ngjitse për plaka të kuzhinës dhe të banjos, gjithashtu polikolor ngjyrë dhe firnajs ose ngjyrë për dysheme. Banorët shprehen se kjo ndim për të lyer shtëpit, për atë është e mirëpritur edhe sado pak një ndim. Do një ndim, faleminderit, tash një ndim sadoko i mlojnë atë shpërblimet pak, por do një kuzhinë, do një kupatilë. Edhe në lagjen Stajkovs, firma Bekamet nga Serbia sot ka dhëruar për banorët asaj zone boj për lyerjen e shtëpive. Kompania ta Bekamet për ku odhastenjot... Kompania jo në bashkëpunim me një firmë nga Serbia ka dhëruar 32 paleta me ngjyrë për të renovuar shtëpit e tyre. Kompania jo do të dhëroj atë disa materiale për të eliminuar mykën e shtëpive në lagjet Hasanbek, Stajkovs, Smilkovs dhe Straçinc. Bashkë me dhurimin e ndimave nga firma, në shtëpit ku ndodhe ajo, kishte edhe persona që këshillonin për mënyrën se si duhet të përdorin bojrat për lyerje. Në adresë stava vo polikolorot. Në ngjyrë vihet edhe një ngjyrë tjetër me sasi më të vogël të dhëruar nga ne. Ajo shërben për të eliminuar mykën nga shtëpitë, e mira është që nuk do të ketë më myk. Sipas Bejahudin Shahabit, ky donacion ka kushtuar rreth 4000 euro, me çfarë u shkarkuan 2 kamion nga 12 ton materiale rinovuese. Ndihma do të ndahet për 100 familje nga 2 kova me boj për lyerje dhe nga 2 thas me ngjitse plakash.